Pse kur e bën Berisha via zhduke dhe kur e bën Basha trash. Po ne çaj jemi atje, patate jemi atje. Demokracia është numra. Ti thua ne jemi patate na ata anandej, ne s'na llogarizni fare juve. Po ju s'na llogarizni fare, ju jeni, e di se jeni ju, e di se jeni veten. Në moment këtë ju jeni veten në pakicë. Ju jeni veten sikur, do të thënë atje ku jeni ju atje është e vërteta, atje është e mira. Demokracia është numra. Atje është e zgjidhje. Numrat janë vetëm asnjë transparencë nuk pati ai kuvendi. Çishtja e zgjidhjes është liri. Ai kuvendi që u bë atje. Unë kam zgjidhur me shumë. Unë kam quajtur kryefortore me të tjerë.